need your assistance if you know anything. Even if you think it may not help, we want you to call us and give us any information that you may have. You don't have to give your name. And as was said before I came up here, we are not going to come looking for you and question you or intimidate you. If you have information, that's all we want. You don't have to give your name. Da, pëdej khatër zë tashtë të dawë zahat dhe koma që tashtë të malumë shi që mëngë cëmë rakë lëzële të u dhe dhe pehi dhe hërkëvorë për akla ja dhe gjëne dhe pëjda këvorë për akla. Har ha gëtë që mëngë të anë të ua amë të sërë këridi për nërë për hamë këvu. Stasë në që të varë mëngë ha gëtë dhe di që hërse që tashtë sërë malumati e të khabërë i zë mëngë sërë shërikë pëj. Mëngë ka nëm në rakëvoj, nëm më rakëvoj, mëngë në varë që alë njës tasu në malumat të glasë ku. Sërëf haga malumat tasu shajt fikrë unë këj që alë ku më kevi ku, aghi malumat nëm shajt zë mëngë sërë ku më ku ki. Mëngë dhe të dhe para në jura dhe një që tasu të ahdik ku, jam më gëdara u, jam të pëhtën o gërëve i gënë lartë dhe rao. Bëbi këtë në shtërë ulaj? Ha! Do cha? Mami. Mami? Mami bane rodi, bal cha bro vadi mi.